Komisioni Medias zhvilloi seancën dëgjimore me 4 kandidatët për kryetar të AMAS, ndërsa të njëjtën kuvendi do të votoj për zgjedhjen e njërit prej tyre. Mbledhja u zhvillua sërish pa deputetët e opozitës të cilët vijojnë me bojkotin disa mujor. Pavarësisht apelit të vazhdueshëm të mazhorancës për pjesëmarrje. Nën kryetari i Komisionit të Medias Peza tha se pas këtij procesi do të vijohet me zgjedhjen e anëtarëve të bordit të Radiotelevizionit Shqiptar dhe më pas të drejtorit të TVSH-s. Kandidatët për postin e kryetarit autoritetit të medias audiovizive Gentian Salaj, Gentian Skëndera, Janila Basha dhe Bers Hado paraqitën platformat e tyre në Komisionin e Medias. Antarët e komisionit gjatë një mbledhje me dyert të mbyllura pak ditë më parë, me shumicë votash përzgjodhën 4 antarët, ndërsa 3 kandidatët e skualifikuar nga gara ishin Zyluftar Bregu, gazetar, Raif Gorana, ekonomist dhe En Muçi, ekonomist, të cilët morën më pak vota.